për të njoftuar ABK Albanian. Por çuditërisht, postieri nuk e gjen adresën dhe shënon adresë e panjohur, kur i njëjti postier ka çuar faturat e dritave, të ujit edhe të telefonit tek adresa e ABK Albanias. Nuk më besoni? Ndiqeni postierin. Ti di shumë mirë kur çon objektin në një X-ban. E di, e man men edhe arsujem se ke këtë. Është fiksu me fjallë si ha. Tip i panjohur në atë, se ta të tërhet një letër nuk më ka po vazhë. I se kom, i panjohur e di, sa do me thoni panjohur? I panjohur për shumë që nuk e një fun, nuk më fiksu. E, alo, alo, i se kom, e ta marim beshë, di gjotë po. Por është e mërë subjektiv, ti nuk më tushë se është subjekt i panjohur, se ti ke qune korespondentës të tjera si këtë subjekt. Me gjitha se jemi përbal një fakti, që ty është për lartë i jetër edhe e njëtë zonë, që ka do të edhe adresën tuaj e njëtë. Pra ishte, bukur ishte post...